Në Tiranë vazhdojnë reagimet politike nga institucionet shtetërore dhe partijake për protestat që kanë përfshirë vendin pas vrasjes së një tëriu 25 vjeçar nga një patrull policie në periferi të kryeqytetit. Pas disa ditë protesta në rrugët dhe sheshet kryesore të Tiranës, figurat kryesore të shtetit dhe politikës vazhdojnë të shkëmbejnë akuza mbi përgjegjësitë e këtyre ngjarjeve. Kryeministri Edi Rama u bëri thirrje prindërve opozitar të mbajnë larg fëmijët e tyre nga tubimet e protestës. Ai akuzoi presidentin dhe politikanë të opozitës si organizator dhe nxitës të këtyre tubimeve. Policia ka ndaluar në fakt disa dhjetra të mbledhur gjatë protestave, gjithashtu drejtuesit e saj u kanë bërë thirrje familjarëve që të mbajnë larg fëmijët e tyre nga trazirat e dhunshme. Presidenti i Republikës Ilir Meta deklaroi sot se Shqipëria ka nevojë për një ndryshim të madh e të fortë dhe se kjo duhet të vijë nga të rinj. Zoti Meta tha se sistemi demokratik është deformuar dhe po shtyp të rinj, të cilët po emigrojnë masivisht dhe Shqipëria po shpopullohet me shpejtësi prej keqeverisjes dhe varfërisë që po sjell korrupsioni qeveritar. Ai përmendi problemet e shumta me arsimin dhe papunësinë e të rinjve shqiptar, të cilët sipas tij emigrojnë sepse nuk dëgjohen, emigrojnë për të mbijetuar vetë dhe për familjen të detyruar nga keqeverisja dhe padëshirën e tyre. Për protestat e të rinjve, ditët e fundit reagoi sot edhe Partia Demokratike e Opozitës. Sekretari i përgjithshëm i saj, Gazmend Bardhi, deklaroi se shkaktarët e revoltës së rinisë janë dhuna dhe arroganca e kryeministrit Edi Rama dhe servilëve të tij që janë shkëputur nga jeta e vërtetë e shqiptarëve. Ai dënoi gjuhën e urrejtjes së qeverisë ndaj protestuesve dhe tha se qeveria po përpiqet më kot të fajsoj opozitën për dështimet, premtimet boshe dhe arrogancën e vet. Një varg protestash në Tiranë dhe qytetet e tjera përfshin vendin pasi një patrull policore vrau me armëzjarri një të rinj 25 vjeçar në afërsi të banesës së tij. Familjarët e tij pohuan se djali kishte darë për të blerë një paketë cigare dhe faji vetëm ishte se nuk kishte mask anti-Covid dhe gjende jashtë banesës pas mesnate, vrapoi për t'ju shmangur një gjobe $30, megjithatë u vra në afërsi të shtëpisë. Polici që vra autoriu 25 vjeçar Klodian Rasha mesnatën e të hënës doli para gjykatës ku konfirmua masa e arrestit e tij me burg. Përfaqësia diplomatike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe OSBE-s bën thirrje për hetim të ngjarjes, gjaktoci në protesta dhe distancim nga dhuna gjatë tubimeve. Për Zërin e Amerikës, Ilir Janagolli, Tiranë.